Jemi në komunikimin e radhës së përditshme me ju për t'ju informuar mbi situatën e fundit të COVID-19 në vendin tonë. Mëngjesin e sotëm ka ndëruar jetë një pacient i moshës 66 vjeçare në spitalin infektiv që vuante nga disa sëmundje shoqëruese, insuficienca kardiake, edem pulmonare dhe insuficienca renale. Prej disa ditësh pacienti ishte intubuar në respirator të drejtuar në gjendje të rëndë shëndetësore. Gjatë ditës së djeshme, në vijim të ndjekjes së trajtimit shëndetësor të pacientëve të konfirmuar me COVID në spitalin infektiv, është kryer ritestimi për kontaktin e parë me pacientin zero, i cili ka rezultuar negativ. Do të vijohet me testimin e radhës për të konfirmuar negativizimin me COVID-19 të këtij pacienti. Ju bëjmë dije se në 24 orët e fundit janë testuar 60 persona të dyshuar, prej të cilëve janë konfirmuar vetëm 4 raste pozitive. 3 prej tyre raste kontakti dhe një rast i ri i moshës 63 vjeçare po trajtohet në terapinë intensive në spitalin infektiv në qendrën spitalore universitare Nën Tereza. Deri në këto momente janë testuar 665 raste të dyshuar për COVID dhe 59 raste prej të cilëve kanë rezultuar pozitiv. Shpërndarja gjeografike e rasteve është përkatësisht për Tiranën 42 raste, Durrës 5 raste, Lushnjë 2 raste, Elbasan 2 raste, Fier 6 raste dhe Rogozhin 2 raste. 30 pacientë janë të shtruar aktualisht në spitalin infektiv në qendrën spitalore universitare Nën Tereza, me një shpërndarje gjeografike nga Tirana, Durrësi, Fieri, Elbasani dhe Rogozhina. Prej totalit, vetëm 3 pacientë janë në terapi intensive, ndërsa pjesa tjetër e të shtruarve në pavion janë në gjendje të stabilizuar deri në këto momente. Jemi duke vijuar me testimin e rasteve të dyshuara për ndërprerjen e zinxhirit të transmetimit të infeksionit. Edhe një herë një lutje për qytetarët: mos shkoni më një herë në urgjencë. Telefononi 127 nëse keni shenja të sëmundjes. Pavarësisht masave të marra, e rëndësishme është izolimi social, masat vetjake që të frenojnë sa më shumë përhapjen e infeksionit. Mënyra më e mirë për të ndihmuar personelin shëndetësor dhe për të përballuar këtë situatë është që qytetarët të qëndrojnë në shtëpi.